Ndërkohë që përpara policisë vazhdon të ketë protesta, një sekond Mark. Zoja Ferati, si e shihni? Ka një reagim të hyrë në sekondën? Kishte diçka po? Më lejon po. Një lajm. E me të gjitha gjasat, nisur edhe nga ajo çfarë ka ndodhur në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike, do të ketë grumbullime të qytetarëve në momentin që do të merren masat e sigurisë. Po, do të rrethohen, do të rrethohen, do të rrethohen gjykata aty ku do të bëhet kjo gjë. Dhe undruese do të ketë një përshkallëzim të paparashikuar. S'është hera parë që gjyqjet bëhen me zona të rrethuara nga qytetarë apo protestues, Lorenz. Është, domethënë, është projektuar një lloj proteste që do bëhet atje. Do të keni informacion këta apo keni amendje? Është informacion. Mes kthehen vetëm sekond të tjetë masive dhe do të kam frikë ndruaj shumë që do të ketë një përshkallëzim të paparashikuar. Mu do më dukesh anormale që të mos mblidhesh në njerëzit. Si? Që të mos kishte grumbullim. Un po fotografoj Mark, po tregoj. Sa shpër për çfarë kam hallën e gjithatë. E prokuroris. Ndërkohë, vetëm një moment gjithë. Është një vetëm sekond Mark, është një protest